Më shpejt ta çfarë prej gjithë asaj çfarë folëm do jetë tash një ndeshje futbolli e shumë pritur ndoshta për komunitetin shqiptar të Kosovës, shtetasi të Kosovës, ajo ndërmjet të Zvicrës dhe Kosovës që do zhvillohet me 29 mars. Si e shikoni ju si ambasador këtë ndeshje dhe rezultati është besoj se do jetë dytësor. Cili do jetë besoj mesazhi dhe ajo imazhi çfarë do përcillet nëpërmjet kësaj ndeshje. Pajtohem plotësisht me ju, rezultati do jetë ditësor, e rëndësishme është që loja do luhet. Si që dini, futbolistët shqiptarë në reprezentacionin Zviceran kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në 10 vitet e fundit, ta përmbledhim kështu. Futbolisti i parë ka qenë Milaim Rama, që ka luajtur për reprezentacionin e Zvicrës, i tani më veç nuk është më një kult Rama, po janë gjithë ato ku ndodhë që më brenda një loje të ketë 4-5 lojtarë shqiptarë, shqipfolës. Kjo është, me të vërtetë është ndjenjë jashtëzakonshme. Ani pse kanë vendosë të luajnë për Zvicrën, është gjë për ta respektuar, po mendoj se do jetë një ndjenjë veçantë, pikërisht për këtë arsye dhe kur dalin në fush reprezentacioni Kosovës dhe i Zvicrës edhe përballen me njëri tjetrin, ku të zgjojnë emocione, pavarësisht se kush jap golin, ha, se mund do që si të temi një juni të jap golin Kosovës, po nuk është rezultati varë në pyytje që ka është simbolika asaj dhe mesajë që duhet përqohet për mes sportit që edhe sporti është një loj ure lirëse, si që është vetë diaspora në këtë rast, edhe sporti është diçka që i bën njerëzit bashkë, pa dalim përkatësia.